Në qofë se, gjykata kushtetuese bëhet për të kalu rallën me 6 gjyqtarë, kush është risku? Cili është? Kush është risku? Risku është që ti ke 2 vjet që pret një kërkesë, mas 2 vjetëve vërtet bëhen 6 antarë për të dalë aty në televizor, në podium, por risku që të bëhen 5 vota është, ose që të mos bëhen 5 vota, është shumë i madhë. Është të paktën 50%. Ma njani, nuk ka se njëri që duhet 3 me 6 vota. Të lutëm. Po si fillim të filloj me 6 dhe më pas të plotësoj. Një minut, një minut. Po ja marë qështin konkrete. Ka një gjykata kushtetuese, ka një qështje ndorë. Dekretin e zgjedhjeve lokale. 3 qëshore? Po. Dakord? Dhe dekreti e zgjedhjeve lokale, ndërmjet të zgjedhjeve, tre nga Edi Rama dhe tre nga Ilir Meta, si me ndoni jo? Ku do bëhet kjo peshqe? Pa këtë treshen që të vi nga gjykata lartë, që presupozon të bënte balancën profesionale. Se ti mendon që kush zgjidhet nga presidenti voton për presidentin, kush zgjidhet nga parlamenti voton për presidentin, mjafton që 2 vjet nga Edi Rama dhe 2 vjet nga Ilir Meta të të rishin bllokojnë vendimarrjen, nuk ka nevojë fare. Po ti the nuk të rishin dot, nëse janë të zgjedhur, duhet të bëhet një vendim. Jo, voton kundër. Nuk kanë si. Voton kundër, dakor. Dhe ty të le me 4 vota. Dhe nuk e do kuorim që të marrë vendim. Dhe nuk ke vendim, pra ti mund të presësh 2 vjet, shkon në gjykatë, të bëhet gjyqi me 4 vota, nuk bën 5. Dhe ç'a ndodh me këtë çështje? Harrohat. Teorikisht mund të arrij ngresh dhe i herë, po imagjinoni, mund të ngrihet një çështje e tillë ku e kanë gjykuar 6 vjet. E kanë dhënë një herë një vendim atë. Çfarë do thotë pra? Ja ku është një risk i madh. Një risk i cili mund të çojë në shuarjen përfundimtare të drejtave dhe lirive themelore kushtetuese. Përveç se diskutimit të balancës pushteteve që s'ka për t'ia gjetë fundin kurrë.